O gjenderuar ka marr injekcion, ama prishet agjerimin. Injekcioni nuk e prish agjerimin. Injekcioni nuk e prish agjerimin. Përpos disa dietarëve që kanë thonë se nëse ash injekcioni prej vitamineve, infuzioni e prish agjerimin. Për shkak se ash ushqim i trupit, ndërsa qëllimi agjerimit është që të trupi të përjeton, trupi që të largohet ushqimeve të ndryshme. Pra injekcionet, të cilët përdoren përgjësi, nuk e prishin agjerimin, qoft edhe injekcioni që përdoret për sheqer. Ndërsa, injekcionet që janë ushqiese, kanë thonë disa dietarë që e prish agjerimin, e një grup tjetër i dietarëve thonë dhe ato nuk e prishin agjerimin.